Ajo do të ishte e kryme, për fatë keq u ndërprej bugjeti para një kohë, me këto ndryshimet pashtaj qeverive u vonun, pra dinamika e punës. Tani jemi para një takimi transishëm, edhe mendoj që është te fermenësime e sharu që qëllimi edhe i krytarit në këtë rast deçanit edhe i gjithneve është që me u parafrua njështë, pra rruga me ja parafru njështë e Kosovës me ta të mali të zi, të rast deçanit me plaven, po dhe kulturat edhe besimin edhe fenë, pra rruga vishtë mira ka me shilë edhe për kishën e për gjamine, për teqën e, unë besoj që ka mu krya e rrugë, nuk e sho të nevojshme, pra me kriju një temë politike për i kësaj rrugë edhe artificiale.